Rrugët e Tiranës këtë të diel janë të mbushura me turistë të huaj të grupmoshave të ndryshme, të cilët me sa duket kanë sfiduar temperaturat e larta dhe kanë zgjedhur që të eksplorojnë kryeqytetin shqiptar. Grupet e turistëve në Tiranë ishen me aparate fotografike në duar ku fokusojnë ndërtesat dhe pikat më interesante që kryeqyteti ofron. Në intervistat që dhanë për Radio Televizionin Shqiptar, ata u shprehën se Tirana i pëlqen shumë, ka gjallëri, ndërtesa të bukura, njerëz të sjellshëm dhe ushqim të mirë. I really like the buildings here. Më pëlqejnë shumë ndërtesat këtu në Tiranë, po ashtu moti është shumë i mirë, jo si në vendet e tjera. Ne jemi një grup nga Hong Kongu që vizitojmë për herë të parë Europën dhe Ballkanin. Kemi ndaluar në Tiranë dhe më pas do të vizitojmë Bullgarinë dhe Rumaninë. Është vërtet këndshëm këtu, më pëlqen shumë. Do të provojmë edhe ushqimin tradicional shqiptar. Jemi nga Italia, vim për herë të parë në Tiranë, një qytet me të vërtet shumë i bukur. Kemi vizituar sheshin Skënderbej, piramidën, xhamin e Tembeut, kemi takuar po ashtu njerëz të sjellshëm. Vërtet një qytet që mund të vish për të shijuar një fundjavë me pushime. Kemi ardhur nga Anglia, kemi disa ditë në Shqipëri. Kemi eksploruar qytetin e Tiranës, po ashtu kemi shijuar edhe malet. Kemi bërë hiking sepse na pëlqen. Sipas statistikave, numri i turistëve që mbërrin në Shqipëri krahasuar me një vit më parë është rritur ndjeshëm, teksa pritet që edhe sezoni i verës të jetë po aq frytëdhënës.